këshilla mjekësore në televizionin Kontakt. Informacione, intervista për një jetë më të shëndetshme. Pjesa dërmuese grave amerikane mbi moshën 40 vjeç kanë probleme me shikimin dhe kjo ka ndikuar që ekspertët i kushtojnë rëndësi më të madhe kësaj fushe. Gratë janë më të predispozuara ndaj humbjes së shikimit sesa meshkujt. Sëmundjet më të zakonshme të syrit janë kataraktet, glaukoma, degenerimi makular, si dhe një gjendje tjetër që quhet sy të that, që zakonisht shprehet pas menopauzës. Shtatzënia mund të shkaktojë syrin e thartë, fryrjen e qepallave dhe thyerjen e shikimit, si vizioni pa qartë apo i dyfisht. Të gjitha këto ndikohen nga dhimbjet e kokës, shtypja e lartë e gjakut apo edhe diabeti. Syt mund të përfitojnë nga ushtrimet e përditshme, të ushqyerit mirë, nga pushimi i tyre përmbi të gjitha, duke mos konsumuar duhanin. Këshilla mjekësore në televizionin Kontakt.